Në fshatin Zogaj, si pjesë e qarkut të Shkodrës, jetojnë jo më shumë se 300 njerëz. Një pjesë jo e vogël e banorëve kanë emigruar, ndërsa ata që janë këtu, edhe për shkak të pandemisë koronavirus, qëndrojnë brenda oborreve të shtëpisë. Unë le pas peshkatarët dhe ngjis një rrugëz me kaldrëm për të takuar lart në kodrinë e Miliqen, në një punëqe të vogël, gra artizane që endin qelima në Tezgja, një punë kjo e trashëguar brez pas brezi për e qindra vjetësh. Lidere e kompanisë private të artizaneve këtu në Zogaj është Nebije Çota, një grua dhe nën e rrallë, por edhe një mikesh shumë e mirë për dhjetra gra të punësuara në punishte nga Nebija. Mirë dita, përshëndetje, si jeni? Si kaloni? Mirë. Sot jeta? Mirë. Jemi kohë pandemie dhe u përshëndetim sërish me grusht. Sepse vazhdon të jetë akoma një rrezik përshëndetjen e njerëzve pandemia e koronavirus COVID-19. Por urojmë me gjithë zemër që këtu në fshatin tuaj mos ketë pasur njerëz infektuar dhe mos ketë pasur edhe fiktime me gjitha. Jo, do shpjegosh atë, do më tregosh? Jo, fal Zotit, s'kena pas, është një vend i mrekullueshëm që mu më ka pëlqyer gjithmonë dhe ta njerëzve këtu i pëlqen gjithkush që vjen, se është një fshat shumë i pastër me një natyrë të bukur, edhe s'kena pas raste të tilla. Edhe jena shumë mirë. Tashmë kena të klientelën tonë mrena vendit, sepse kufit janë të mbyllur dhe kështu që vinë na takojnë. Sa mirë pra që puna vazhdon. Po, bere qave, Zotit, mirë, deri tash. Flasim pak për historikun e fshatit edhe për të zanat të bukur? Po, zona jonë ka kënë gjithmonë prej shumë vitesh e ka pas këtë tradit. Traditën e anës qëllimave për gratë dhe peshkimin për burrat. Më thonë se edhe burrat dojnë peshk me këtë punë jetojnë. Ashtu se edhe ne edhe kena bo një sakrificë shumë të madhe për me i rujt të gjana, me i trashegu, brez mas brezi, si zënadën e peshkimit, ashtu edhe këte. Nana ju e ka qenë, ka pas të zgjanë në shtëpi? Po tjetër. Vjera ju e gjithashtu? Po tjetër. Me të zgja, pra? Po, po. Zonjat në shtëpijat e Zogjet se kanë pas nga një të zgja. Në të zgja? Po. Sa vjeq ishe kur u afrovet të këtë zgja e nanës? Po që shmi. More fjen e leshit. Që shmi, ma të me kur kena maru shkollën, kena hi nërmarje të shtetit, se ka pas nërmarje artistike. Po, dhe kena mësu tonë gratë e Zogjes atë, po. Edhe ma mirë, dhe me tonë, se ne kena kënë të mësume, se na ka mësu nana tona, pa atje kena përmirsu ma tepër këtë zënat, ma tepër, dhe me tonë, kena mësu mirë. Në bje, realisht është një punë pak e vështirë, punët e zeut. Shumë e vështirë, po sa da arti e ka të bukurin e vetë. Bravo, është punë që bëdhe me artë, po, artë është, po. Edhe është një punë që e kanë qeftë, dhe më thonë njerëzit, kur e shikojnë që vinë, dhe më thonë është shumë e bukur, si arrini t'ja bani, po, zënada. Sa vjetë u bënë, në bje? Shumë vite u banë që merë me këtë zënatë, sepse qysh tu këtë reportin që kam hapë qysh 98-ën. Bravo. 98-ën. Kam fillu vetëm para 3 vjetëve, kam punu vetëm shpi, një dhomë vogël, 4 me 4. Para 98-ës? Para 98-ës. 3 vjetë kam punu shpi, po. Masa nëjna kam punu me shoqe, këtë e këtë dojë, tu shtu për osinat, tu shtu kërkeset, tu shtu edhe këtë i grutë, më thanë, me mujtë me një mu, se ideja jime ishte me punu edhe vetë, po edhe me një mu edhe gratë e zonë, se më smetu, me përmirësu cilësine e sa e zonë, sepse pse me humë këtë tradit, për diri sa kena, sepse është mungesa dhe bujësise, blekturise, këtu s'ka, është një zonë malore. Pra është një ardhur ekonomike, punën në të zgja. Pa tjetë, e vetë një mundësi punësimi për gratë. Që nëzirë qëllimat që pasaj dhe trektohen, sigurisht. Pa tjetë. Dhe atë fitim të vogur që vjenë dhe të ndani me njëra tjetër. Po, pa tjetë, e dajnë bashkë. Më shumë bukur. E, kjo është një rast i rallë, edhe vjenë shumë mirë në bje. Po, prej shumë vite që vazhdojmë. Ke arritur, bravo, të kryosh një, po them, një kooperativ private, artizanale këtu. Falë punësuaj, falë ideve tuaja, falë gjithashtu edhe punës e gjithishtu dhe tuaj, shodive tuaja. Po, pa tjetër, sepse këto nuk i kam punëtore, po edhe bashkëpunëtore, sepse punojmë bashkë, dhe që ndajmë bashkë. I në rritur bashkë bërse këtu më shatë me vajzat? Po, jo ka dhe nuse që kanë arë prej Shkodrët e prej fshatnave tjerë, po e kanë mësu këtë zënatë. Bravo, shumë. Edhe punojnë. Sa zonja punojnë brënda? 10 gra, 10 zonja. Po, po, po.
Atyre, a mund të futemi me syrin e kamerës dhe shohim si punojnë zonjat tuaja? Aty pastaj mund të shpjegoni edhe diçka nga ky profesion i bukur, zanati i bukur.